Ndryshe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe është më konkrete në motivacionin e shpalljes non grata të Sali Berishës, duke sjellë si shembull Damir Fazliç, një historik korrupsioni e familjes Berisha. Biznesmeni kontrovers serbo-boshnjak Damir Fazliç u shfaq në vitin 2006, një vit pasi Sali Berisha kishte ardhur në pushtet me moton e duarve të pastra. Fazliç kishte qenë mik dhe këshilltar i Sali Berishës në fushatën zgjedhore të 2005-s dhe tashmë do të korte frytet e këtij investimi. Damir Fazliç gjeti fillimisht një formë për të paguar Ergita Berishën, duke i kërkuar kësaj të fundit konsulencë për të blerë prona në zonën e Porto Romanos, pranë fshatit Rinia, ku synonte të ndërtonte një depozit karburantesh. Prona do t'ia blinte bashkëshorti të Ergitës Jamar Bërmalltezit, rrjedhimisht dhëndri Berishës. Jamar Bri u blinte pronat fshatarëve të varfër me 9 euro metri katror dhe ja shiste Fazliçit me 18 euro metri katror. Deri në dhjetor të 2007-s Damir Fazliç u dha Ergita Berishës dhe Jamar Brit 425.000 euro. Parat vinin nga parajsat fiskale, një skeme përdorur prej kohësh në të gjithë botën si metodë korrupsioni dhe pastrimi parash. Tokat që Jamar Bërmalltezi i shiste Fazliçit pas konsulencës së Ergitës nuk ishin të gjitha brenda perimetrit të parkut energjetik. Në këto rrethana ajo në loj Berisha, i cili në 23 prill të 2008-s zgjeron perimetrin e parkut energjetik, duke përfshirë natyrisht edhe tokat e blera nga Fazliç. Prokuroria shqiptare nisi hetime ndaj Fazliç në 9 tetor të 2008-s dhe tentoi ta merrte në pyetjen e aeroport. Sali Berisha rrethoi prokurorët me polici duke mbrojtur mikun e tij. Historia dihet si përfundoi. U pastruan miliona euro, u mashtruan me projektin dhe në fund askush nuk u ndëshkua.